Dy komunat Luftin dhe Buznerethin e Tepelenës janë izoluar totalisht nga pjesa tjetër e zonës verlindore të qarkut të Gjirokastrës. Shira dhe rënd dy ditët e fundit, të cilat kanë qenë agresive, shkatruan totalisht rrugën nga Tepelena në drejtim të dy komunave në zonën e quajtur Cicaj, pak kilometra larg sektorit të tretë të ishmenjerës së Qymërkurit. Tre automjete në tentativë për të kaluar në pjesën tjetër të rrugës kanë ngjecur përfundimisht si pasojë e terrenit mjaft të vështirë, ndërkohë që nuk shënuan pasojë në njerëz përveç se dëme materiale në shkatrim të mjeteve. Kryetari i komunës së Luftinjes Gëzim Malkaj tha për televizionin Kanal 7 se përfundimisht njerëzit kanë ngelur të izoluar nga pjesa tjetër e rrethit, ndërkohë që qendja ngelet tepër kritike. Sipas tij, është kërkuar ndihma e shtabit të emergjencave civile në kryeqytet për të rikthyer në normalitet situatën. Por deri tani, me sa duket është e vështirë të ndërhyet, kjo dhe për shkak të shkatrimit të rrugës në gjatësinë e saj. Anorët e fshatrave të këtyre dy komunave kanë pasur tërësisht të pamundur kalimin nga njëri krah në tjetrin, pasi thellësia e çarjes së rrugës nuk lejon të kalimin e mjeteve. Komuna Luftin dhe komuna Buz pothuaj se janë të izoluara për arsye të dëmtimit të segmentit rrugor nga agjencia e Luftinjës deri në qendër të komunës Luftin. Aty ka ndodhur dëmtime në disa segmente për arsye të rrëshqitjeve masive dhe prej dy muajsh pothuaj se zona e komunës Luftin dhe komunës së Buzit është e izoluar. Kam informacione të përhershme, pavarësisht se unë shkoj për ditë në punë atje, por sot janë dhënë në dieni që situata është rënduar akoma dhe më keq. Ne si institucion, si komun, kemi komunikuar zyrtarisht me drejtorinë e përgjithshme të emergjencave civile në Tiranë, bile ata kanë dërguar një grup pune, prej rreth 15 ditësh më parë, por deri më sot nuk kemi asnjë lloj shpresë në kuptimin e çeljes së ndonjë fondi, pavarësisht se ky segment rrugor është segment që mbulohet nga qarku, nga këshilli i qarkut të Gjirokastrës. Mirë po, ndërhyrja jon është plotësisht e justifikuar, pasi duke qenë kryetari komunës, shqetësimet e komunitetit vinë gjithmonë në komunë. Veç kësaj ne kemi njoftuar dhe është plotësisht në dieni edhe këshilli i qarkut, kemi komunikuar dhe me telefona dhe zyrtarisht, kemi komunikuar dhe me prefekten e qarkut Gjirokastër dhe situata deri më tani që po flasim është tepër e rëndë dhe tepër kritike. Dhe zona pothuajse është kthyer në një ishull pa asnjë lloj komunikimi. Larg qoftë për probleme të ndryshme shëndetësore, është një, mund të them, një diçka shumë që më rënd në rast se do të ketë të sëmundur. Nga kjo situatë kanë përfituar spekulantët, shprehet kreu i komunës së Luftinjës, të cilët luajnë me çmimet e ushqimeve duke rritur fiktivisht që ditën e sot me fal transportit të vështirë, e keqja është se nuk parashikohet përmirësimi i saj në një kohë të afërt apo të shkurtër. Kjo do thotë se nuk do të ketë as mësim në përshkolla për 1000 nxënës dhe as qarkullim të njerëzve nga këto dy komuna drejt Tepelenës dhe Nësilltës. Drejtoria e rrugëve rurale që varet nga qarku i Gjirokastrës nuk ka mundësi financiare për investim në këtë pjesë rrugore dhe ka kërkuar ndihmën e qeverisë shqiptare për zgjidhjen e këtij problemi.